Dasma Shqiptare 2017. Paraqet historinë personale. Jam në lidhje me vjehrën. Atyre që nuk ju pëlqen e folura, ndaljani zërin dhe ndiqeni historinë përmes shkrimit. Historia me titullin Jam në lidhje me vjehrën do të tregoj unë që jam e tradhtuara. Sepse nëna ime ishte ajo që më tradhtoi me burrin tim. Po nuk ja le fajin të dashurit, por mamit që me ka ba. Asaj s'mundem me ja harru tradhtin. I dashuri me kishte tradhtuar me nënën time. Pash foto në modele të dy duke bërë shef. Historia fillon tani. Mirëdita, edhe unë desha të ju tregoj historinë time. Dhe shpresoj që të më këshilloni. Unë jam një vajzë, 25 vjeçare, kam qenë 3 vjet në lidhje me ishte dashurin. Familja ime dhe e ti dhe shoqëria të gjithë e dinin. Fillimisht dua të tregoj që unë jetoj në Mergim, jetoj jashtë, ndërsa ish i dashuri në Kosovë. Lidhja shkon të mirë, edhe pse shumë shpesh kisha dyshime që diçka nuk është në rregull. Më ndjen të zemra, gjelozojsha, por gjithmonë u betonte që absolut sen nuk ka dhe që jam femra e vetme për te. Me vite kam menduar që e kam një njeri rreth karakteri dukat në duart e mia. Kam menduar për të dashurin. E urrejsha veten përse s'jam në gjendje me i besu, pasi nuk isha besim në te. E dojsha marrëzisht dhe kam shpresuar çdo herë që do të jetë edhe hera fundit për krejt jetën. Ne ishim në planet të fejesës që donim të banim në këtë vit. Një natë ndodhi që fillova të jakëshyri e-mailat e ti. E-mailat në telefon. Në atë natë më shem bota. I pash bisedat e ti me nënën time që i kishin bërë së bashku dhe njëherë mendova se mos është bised normale. Ose duke folur rrëthmeje ndo një gjë. Por jo, nuk ishte ajo që unë e mendoja. Ishte krejt diçka tjetër, diçka që unë nuk do të besoja. Nuk do të besoja kurën e kurës asë njëherë në jetë. Biseda që nuk ishin biseda shoqërie, po ishin të ndyera. Ku djalin e fjalë ishi dashuri i thoshte nënes time, pse nuk të ngjau vajza jote vetëm pak, të kishte të pasmet dhe gjoksin tënde.
ndërsa ne na ime e mirë i thoshte, po nuk ka kush se cili këtë kënaqësi të posedoj këtë pasuri, që do të abarti të rjetën. Me besoni që kur po shkruaj po dri dhe me tëra, kam filluar të semurem, edhe pse që kishtë. Ashtu me duket mua, gjatë bisedës, pasha dhe fjalë ku nëna i kërkonte, të kishte kujdes në maksimum. Për sigurinë e telefonit, se po u bë që na kapen, do na marrë e keqja. Të gjithve një shtëpi. Pash foto që kishte bërë në motele në Kosovë me nënën time. Kishin shkuar të dy në motele. Gjatë kohës që ishim verës në pushime, nëna ime pas ka dalur me te, pra pas ka dalur me të dashurin tim, por jam habitur se çfarë nane pas na pas on e mjera, e asnjëherë nuk e kam ditë se çfarë fshihet mbrapa saj. Sepse në fakt kjo ishte ajo që ju ka sillur, që ju ka sillur atit e dashurit tim e para, kjo kishte qenë duke e provokuar me SMS dhe fjalë të pista. E unë e shkreta duke mos ditë asgjë hiç, i kam besuar shumë. I kam besuar shumë të dashurit tim, jashtë mase diçka ekstremisht shumë, sepse çdo herë më erdhi betuar se sen nuk ka, nuk ka asnjë tjetër. Është betuar se kur nuk do të më lëndoj, se kur nuk do të më tradhtoj. E ai gjithçka që më kishte bërë, e kishte bërë për tradhti. Bisedat ishin që prej muajve të parë të lidhjes tonë. Unë asnjëherë nuk kam dashur me ja kshyr Facebookun ose e-mailat, se mendoja që duhet t'i besoja. Por kisha qenë shumë gabim. Folja me atë e veta pse ma ke bërë, tha sen unë nuk të kam bërë, së kam bërë asgjë. Ai nuk e pranon të asgjë, asgjë u interesua me u mundu me me spjegu diçka, me me spjegu diçka ma shumë. Por kur i thash, o i paftyr, ti kam parë foto, ti kam parë mesajet, që ke shkruajtur me nënën time, aty ai u skuq i tëri dhe me tha se nëna jote vetë ka dashur. Unë nuk ja kam imponuar me zor asgjë, aty më mbylli gojen. Edhe më mirë, por pra thash mirë e ke, po a din se sa te kam dashur unë ty. A e din sa kam pasur besim në ty, edhe nëse nëna ime të pas ka provokuar e para, ti duhesh vetë me u largun nga ajo, e jo të ma punoni mbas shpine ti bashkë me nënen time. Jeni dy monstra të felicur. Unë e mora vendimin që nuk du atë kam punë me një njeri që më bëri këtë të zezë. Së du me pas punë me një njeri që më bëri këtë të zezë.
Nene si shkova në shtëpi dhe i thash, Nen, mos të paqa kur, e mos të thirësha kur në këtë emër, se ma ke gërditur këtë emër kaq të shenjtë që e kam ruajtur me shumë dashuri. Me shumë dashuri dhe krenari, po si s'te erdhi turp o i nën të dalësh me te. Me të dashurin tim, aty i ra nënës të fikt me një herë, por e zgjova shumë shpejt. Ishim vetëm ne të dyja. Mu lut e mu gjunjezua duke me thënë mos ta marrin vesh të tjerët. Sepse kam ditur që ky djalë nuk është për ty, e nuk kam dashur ta lë afër teje. E paramendoni njerëz të dashur kjo paska qenë siguria e nënës ndaj meje, që mos të me lejon të fejohem me atë djalë. Është detyru të dali me te, të bej qef. I kam thënë që nuk do e shkatroj familjen për një pise si ti, por kur mos u drejto për asë një gjë. Mos mu drejto për asë një gjë në jetë kur, harom që kam ekzistuar. Me haro me të gjitha gjërat që ne i kemi përjetuar së bashku. Unë nga jo dit i kanë nga shtëpia se kinë se nëna ime nuk ka dashur që unë të jem me të dashurin, ashtu e kam inskenu skenarin për të arsyetuar tek pjestare tjerë të familjes. Babai ka insistuar shumë të më kthej, ka thënë i dashuri tash me ka ikur nga jeta jote, mos në lërë vetëm. Por unë pas pak kohë fillova të punoj dhe mora banes me qera. Jam shumë rehat. Shkoj i vizitoj prindri çdo vikend, familjarët e mi, por me nënen, gjithmonë jam e distancuar. Kur nuk do të mundem të ja haroj atë se çka me ka bërë. Po thjesht prap se prap, por ndjehna shumë e humbur. Po ndihem shumë njeri pa vlerë. Nuk po muj e kuptoj se me çka e kam meritu këtë lëndim. Ju që e lexua deri në fund, nëse jeni kundër tradhtisë se kësaj nëne, bëjini video like.